I nderuar Zoti Duka, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, bashkëqytetarë dhe bashkëqytetare, që në kohët më të lashta, njeriu ka qenë i lidhur me tokën dhe mjedisin. Disa precepte që do t'i gjeni dhe në Bibël dhe në Kur'an, thonë, mbajni beslidhjen me Perëndin dhe Zotin tuaj, shtoni e shumohuni dhe popullojeni tokën. Nga jo tokë jeni krijuar, tek ajo do të ktheheni dhe prej saj do të ringjalleni. Ndërsa shkenca moderne pohon se në tokë gjenden disa element bazë, të cilat gjenden dhe në organizmin njerëzor. Pasi vim të botë, ne vazhdojmë të marrim nga produktet e tokës këto element, pa të cilët specia njerëzore do të ishte zhdukur brenda pak ditësh. Shqipëria është një vend i bekuar, me një brez geoklimaterik e biodiversitet nga më të pasurit në botë. Nuk ka asnjë vend tjetër që në 28.000 km katror të ketë 316 km vi bregjetare. Alpe, fusha fjellore, kanjone, lumenj dhe njëra dhe histori njëra vjeçare që përmbledh civilizimet të lindjes dhe të perëndimit. Edhe në kohën e izolimit të madh, ky vend shikohej si një parajsë e virgjë mjedisore dhe kryeqyteti ynë, Tirana, vlerësohej si më i gjelbëruar i kontinentit, ndërsa në terma ekonomike, me këto dhunti, Shqipëria konsiderohej si një minierë ari. Megjithatë, sot, kryeqyteti ynë është një nga 5 më të ndoturit e botës. Shqipëria është zhveshur në mënyrë drastike nga pyje dhe parqet. Moshat e reja po preken nga smundje vdekjepurse që lidhen edhe me ndotjen e ambientit dhe pasigurinë ushqimore. Por, fatkeqësisht, kjo në Shqipëri nuk përbën lajmë. Lajmë përbën përleshja midis Nojzit dhe Kozmanit. Të rinj që tashmë janë larguar tokës dhe natyrës, ndahen në grupe fansash dhe reperësh dhe vriten me zvedi për kauzat kota. Ndërsa të rinjë kërkues, ata që kanë ambicjet më të mëdha dhe mesatarët më të larta, mbeten jashtë dyerve të universiteteve shtetërore. Ndaj këtij realiteti, LRA sjell një tjetër alternativë, ato të lidhjes me realitetin, pjesë e cilit është edhe mirëqenia mjedisore. Kjo lidhet me frymën sa tradicionale, aq edhe progresiste të Partisë Agrare Ambientaliste. Ne duam që çdo i shqiptar të bëhet i vlefshëm jo vetëm për veten e tij, por edhe për familjen e tij dhe shoqërinë. Që asnjëri të mos fot nesër, ja, ky ka qenë babai gjyshi apo gjyshi im, por të thot me krenari, ky ose kjo jam unë. Ju faleminderit.